Jemi rikthyer shikues të nderuar në studio dhe tani përpara bisedës në studio do të lidhemi në një lidhje me Skype me Ahad Miftara nga Instituti i Kosovës për Drejtësi, me të cilin do të flasim rreth formimit të institucioneve të reja. Përshëndetje zoti Miftara, nëse po dëgjohemi. Përshëndetje, mbrëmje për ju të shikuesit tuaj. Faleminderit që gjatë kohë jeni sot pjesë A23. Mersi, faleminderit. Zoti Miftaraj, të hanën pritet që të konstituohet kuvendi. A mund të na tregoni se cilat janë procedurat që priten të bëhen gjatë asaj dite? Po, do më thonë, me vetë faktin që është saktuar tani më në fund dita për konstituimin e kuvendit të Kosovës, në bazë të zhëtutës, po në bazë të rregullores së punës së kuvendit, në renditet duhet të jetë zgjedhja e kryetarit të ri të kuvendit të Kosovës dhe nën kryetarëve, të cilët me emrimin e tyre bëhet edhe konstituimi i kuvendit, që nën kupton që i hapet rrugë po ashtu edhe formimit të institucioneve të tjera, siç është procesi i emrimit të presidentit po edhe formimit të qeverisë. Në këtë drejtim, në bazë të asaj që përcakton rregulloria, në bazë të asaj që përcakton kushtetuta, po ndëgjohemi? Zoti Miftaraj, gjithashtu çka do duaj kuvendi i Kosovës të bëj së pari? Qeverinë e re apo presidentin? Nëse morëm për bazë kushtetutën e Kosovës, hierarkinë institucioneve që e përcaktuar me kushtetutë, pa dyshim që në radhë të portë të duaj të bënte emrimin e presidentit, nuk duhet harruar faktin që Kosova për një kohë të gjatë është me ushtrues të detyrës së presidentit të Republikës së Kosovës. Andaj një pozitë si kjo që në bazë të asaj që përcaktuar kushtetuta si pozitë neutrale, ndërmjeme, e cila ka për mandat sigurimin që institucionet kushtetuese në Republikën e Kosovës të funksionojnë në mënyrë demokratike, sigurisht që kjo do të ishte e udhës, do të ishte në bazë kushtetutës të bëj proces, procedura e emrimit të presidentit të ri, pastaj për të vazhduar me formimin e qeverisë. Në këtë drejtim, unë besoj që edhe këto takimet e fundit, konsultimet e fundit të ushtruesit të tyre së presidentës Vjosa Osmani, po edhe liderit të BV-s Albin Kurti, si koalicioni i cili ka fituar këto zgjedhje me rekordin më 58 deputet nga kjo listë në legislaturën e ardhshme, unë besoj që janë një rrugë mirë për të arritur një konsensus, për të arritur një pajtim mes gjitha partive politike në kuvendin e Kosovës, për të dhënë drejtim konstituimit të kuvendit, emrimit presidentit, po edhe zgjedhjes së formimit të qeverisë së re. Ne e dimë që Republika e Kosovës së paku në 2-3 vitet e fundit ka funksionuar pothuajse në vazhdimësi me qeveri në dorëheqje. Kemi pasur fatkesisht dy legislatura të fundit të cilat nuk kanë qenë në gjendje të ushtrojnë kompetencat për përgjegjësitë e tyre që afrohen kushtetuta apo dhe pritjet e qytetarëve, po ashtu kemi marrë në bazë problemet e shumta të cilat janë akumuluar në Kosovë duke filluar me pandeminë COVID-19, po edhe me krizën e rëndë ekonomike që gjenden në radhë po qytetarët të Kosovës, biznesët, po edhe dialogun me Serbinë. Unë besoj që partitë politike, për në radhë parë, lëvizjeve të ndodhë dhe të avion, sa duhet të gjenë kurajën, duhet të gjenë një mënyrë konsenzusin edhe me partitë tjera për të dhënë kohë për të formuar institucionet sa më shpejt që është e mundur. Po, nëse, zoti Miftaraj, në rast se qeveria Kurti nuk i ka numrat për votimin e presidentes, çka do të ndodhë atëherë, do të shkojë vendi në zgjedhje, apo çfarë pritet? Në vetë faktin që deri me 5 majnë dhe vërtet është afati kur në basë kushtetutës përcaktohet që një ushtrues dhe tyra apo pozita e presidentit të shtetit të mbahet me ushtrues dhe tyre, nëse deri me 4 majnë themi nuk do të kemi presidentin e ri, nuk do të kemi emrimin e presidentit të ri, atër sigurisht në basë të kushtetutës, në basë praktikës të nërtuar të tani, vendi shkon automatikisht në zgjedhje. Si do qoftë, në pajtime atë që kanë thënë edhe ambasadë amerikane edhe shtetë të bashkimit Europian, po besoj edhe kërkesa e qytetarëve të Republikës së Kosovës në fazën ku gjendemi, Kosova pa dyshim që nuk e ka, si themi, luksin, nuk do të heshtë as pak e udhës që partitë politike, qoftë lëvizjeve të vendosje, qoftë partitë opozitare, ta mendojnë një opcion të tillë, pasi që në radhë të parë e përsëris
Kosova ka probleme aq të shumta të cilat kërkojnë zgjidhje dhe çdo mundësi apo çdo variant tjetër që vendi të shkonë në zgjidhje padyshim që kjo do të prodhonte pasoja të cilat do të ishin të parikuperueshme në radhë të parë për qytetarët por edhe për vetë Republikën e Kosovës. Këtë drejtim unë besoj që është partinë fituese në këtë rast lëvizjen e vendosje, por bashkë me zonjën Vjosa Osmani që të arrinje pajtim, të gjeni rrugë dalin në mënyrë që të kenë edhe pajtimin e partive të tjera për të bërë korumin në mënyrë që të proceduat me emrimin e presidentit, pastaj për të vazhduar me përmimin e qeverisë. Po nëse e marim skenarin që zgjedhjet të rria do të ndodhen, çfarë rrethana do të mund të krijonin? Në të vërtetë nëse kjo do të ndodhë të Kosova, më të themi që do të ishtë një ndër demokraci parlamentarët të vetme në vot, do të ishte në një spot ku do të ishte, si të themi, në një gjendje pas zgjidhje. Por, as kushtetuta, as praktika gjykonës kushtetuse, po as në këtë një praktik tjetër që mund të marim për bazë, se si do të zgjidhej çështja që të ka të bëj me presidentin e Republikës. Në këtë drejtim mund të themi që për herë të parë do të ishim në një pozitë ku Kosova do të ishte pa president, e nëse morëm për bazë kushtetutën e Kosovës, kompetencat e presidentit të Republikës Kosovës, raport me shpallin e zgjedhjeve, në raport me emrimin e një numrit të madhë të pozitave, por kompetencave të tila, si të themi do të ishim, do të hënim në një qërë sokak, i cili do të ishte i lojt të para për lojt të veçant në një frazit më në demokracit parlamentarit të cilës i përket Republika e Kosovës. Kur jemi të kjo pjesë, po, që ka mendojnë ju, a duhet të jetë zgjedhja e pare pozitës e kryetarit të kuvendit dhe pasaj të vazhdojt që partia e madhe të vazhdoj me formimin e qeveris, apo do të shkojnë do një procedur tjetër? E përsëris, në menjerë pas konstituimit të kuvendit, sigurisht që të kemi kryetarin e ri të kuvendit të Kosovës, të cili automatikisht do të marë pozitën e ushtrusit të detyre se presidentit deri me 5 maj të këti viti. Gjithmonë, nëse marëm për bazë atë që ka thëtë kushtetuta Republikës Kosovës, do të duhet të vazhdani me emrimin e presidentit për të vazhduar me formimin e qeverisë së ardhshme. Në këtë drejtim nuk është se kemi një qasja, po kemi sqarimin nga lëvizjeve të vendosin nga Vjosa Osmani, se cila do tjetë qasja e formimit të institucioneve, si do qofë me vetë faktin që qofë Zoti Kurti, qofë lëvizjeve të vendosin, po dhe Zoni Osmani, gjatë fushatës, apo se paku në vitet e fundit, kanë proklamuar në vazhdimësi sundim të ligjit, qeverisit e mira, atër unë besoj që nëse bazuar mbi këto parime, unë besoj që respektimi kushtetutës është bazament i një shoqërie demokratike, është bazament apo është fillim i mirë i një qeverie, i institucioneve të reja për të përmbushur obligimet kushtetuese ligjore në bazë asaj që e përsëris e përcakton kushtetuta, po unë besoj e në dhe pritjet e qytetarëve të Republikës Kosovës. E kuptojmë që në këtë fazë partit politike, si Lëvizjeve Vendosje, si Zoni Osmani, mund të bëjnë kalkulime politike, pasi që në rrasë se nuk i kanë votat për të zgjedhur presidentin dhe vendi shkon automatikisht në zgjedhje, atër sigurisht që kjo të kështë ndikim që Zoti Hotin një farmyrë të vazhdan të detyrat e ti deri në zgjedhjet e ardhshme, por që e përsëres për Republikën e Kosovës besoj, për qytetarët e Kosovës, është shumë në rëndësi që gjindet një pajtim një konsensus mes partive politike për të formuar në pako institucionet për një afat sa më të shkurt kohor, e në anën tjetër pa dyshim që të respektuat kushtetuta, të respektuat procedurat. Zogjani, cili është komenti juaj rreth ditës së hënë ku edhe pritet të bëhet konstituimi kuvendit? Po, Flaga, unë e dëgjova zotin Miftaraj me vëmendje edhe nga eksperienca tina gogja mire shpjegoj mënyrën se si do të shkoj dita hënë me sa duket. Në fakt, është e çuditshme se këto partit tona insistojnë të gjenë një hapsirë në ligjet tona që të kryojnë një komplikim të ri. Me datën 14 shkort, lëvizjave të vendosje, ju ka të regu që vullneti popullor është në anën e lëvizjave të vendosje me zonjen Vjosa Osmani. Dhe nuk ka as hapsirë për dyshim, as mundësi për shtyrje.
çdo tentativë që të variojnë me shtyrje, me prolongim të mos krijimit të institucioneve, vërtet mund të na çojë drejt një palë zgjedhje të reja e ketë të panevojshme. Dhe kush do të jenë humësit më të mëdhaj? Humësit më të mëdhaj do të jenë partit të cilat me datën 14 shkurt, vullneti popullor ja u ka tregu pozicionin në të cilin janë dhe me gjas, po të shkohet edhe njëherë në zgjedhje, do t'ju tregon prap që po besoj edhe me një rezultat edhe më të thellë. Dhe unë nuk e di çka janë duke menu dhe çka po tentojnë me bo, sepse gjëja ma e mirë, në qofë se veç mendojnë për këtë popull, në qofë se veç pak mendojnë, do të shkojnë me 22 në kuvend të kryohet, të bëhet hapja, të bëhet, si me thonë, seansa apart, dhe t'i bëhen numrat zonjës Vjosa Osmani që të zgjidhet presidente, të zgjidhet Zoti Kurti, kryeministri i vendit, sepse vullneti popullore ka treguatë. Ti mundesh me variu me numra, me mundësi, me gjas, dire sa të kthehesh edhe njëherë të vullneti popullor. Po kur të kthehesh të vullneti popullor, ka mundësi që disa parti mbesin pa u futë edhe në parlament që është ndodhe me nismen social-demokrate. Kështu që, të mendojmë pak për këta njerëz që vërtet, kur kthehemi nga aspekti ekonomik, jemi në gjendjen më bizare në herë që nga pas lufta, duke përfshi biznese, duke përfshi ekonomitë familjare që janë duke jetu me minimalen e minimales. Dhe nuk e di vërtet qka tentojnë me bëgë ta njerëz. Shkovla në kuvend, zgjede presidentin, zgjede kryeministrin, zgjede institucionet, do të punën 4 vjetë, populli e kam bështet, të vazhdojmë të që të procedojmë. Ne kemi qëndru 100 vjetë në robrije dhe s'ka kërësit gazepi, të provojmë 4 vite, se nuk bohat në amizi, e ka vendosë populli, do të vazhdojnë, do të procedojnë, letë punën, në qofë se punën, edhe ne skeptikët e mdhejnë që kemi qenë, vërtet që në zgjedhjet tjera do të apërkrojmë, se ne nuk dum të shohim vetëm zi, ne dum të shohim që kë vend vërtet është jetushëm, që nga kë vend njerës të mos të migrojnë, po vërtet kë vend të kthehet për sembari dhe të punojnë partit në tërsi, të reformohen, të kryojnë mundësi për gjeneratat reja, dhe të vazhdojmë të tje. Nuk e kuptoj pëse është kjo insistim që ta gjejmë edhe një diçka një mundësi për të kryu edhe një problem. Sepse humësit ma të mdhaj, do tjenë partit të cilat kanë dalë humëse me datën 14 shkurt. Të falim derit shumë, Zoti Zogjani, nëse nuk e diçka për fund drejtuar Zotit Miftaraj, atëre Zotit Miftaraj, ju falim derit që ishtë sonte me një në A23, dhe që e që t'i gaqëm që t'i ndani me një të gjitha këtu informata. Pasi, fëndet. Një shikues të ndëruar do të shkojmë me një blok të shkurtër marketingu dhe pasaj do të rikëthemi në studio me bisedën.